15 vjet pas ndarjes nga jeta, Sadik Kaceli vjen në Galerinë Kombëtare të Arteve me pjesën më të mirë të krijimtarisë së tij. Në retrospektiv, institucioni ka sjell 91 vepra të një prej artisteve më të rëndësishëm të pikturës shqiptare, e ndër të vetmit që studioi artet e bukura në Akademinë Kombëtare të Parisit. Mes veprave kryesisht piktura, vizatime, por edhe grafika, janë ekspozuar edhe 5 punë të papublikuara më herët, si kjo këtu, në titullin Përgatitjet për Dasme. Kjo kulturë, e cila është edhe lindja e perëndim, as lindja e perëndim, është në fakt kjo lloj alkimie e përzierjes këtyre dy kulturave, është në fakt ajo që dallon kulturën shqiptare më shumë se çdo kulturë tjetër. Dhe Kaceli mendoi është pikërisht paradigmë shumë e qartë e kësaj e këtij tipari. Pjesa më e madhe e veprave të ekspozuara i përkasin fondit të Galerisë Kombëtare, por të tjera vijnë nga koleksioni i familjes. Buron Kaceli, i biri artistit e njëkohësisht piktor, shpreh se për familjen ekspozita rivlerëson artistin që nuk arriti të merrte atë që meritonte gjatë viteve të komunizmit. Ai gjatë periudhës së shtetit monist nuk është se nuk u respektua në popull dhe në përgjithësi, por nuk u vlerësua me vlerat që meritonte. U la gjithmonë pak në hije. Në këtë kuptim, prapë, për ne si familje, unë si biri dhe si piktor, jam shumë i kënaqur që vepra Kacelit rivjen sot në këto kushte. Mes pejsazheve dhe portreteve tipike të Kacelit, është ekspozuar edhe ky letër këmbimi i tij me piktorin e famshëm francez Henri Matis, i cili rekomandonte shqiptarin për shkollën që duhet të ndiqte në Paris. Retrospektiva e Sadik Kacelit do të qëndrojë në Galerinë Kombëtare të Arteve deri më 16 nëntor.